Përshëndetje, paqa e Zotit qoftë mbi ju të nderuar miq anembanë botës. Jemi këtu në Prishtinë, në një dyqan të mrekullueshëm, edhe për vajza me shamia, edhe për gra me flokë të bukura. Me të vërtet vraponi merrni diçka se këtu s'ki 3-4 lloje, vetëm një lloj eventualisht dy. Vraponi merrni sepse këtu nuk mund t'i gjeni të gjitha numrat për një model. Këtu mund të ketë dy numra për një model. Prandaj shihni. Mrekulli. Vetja po më duket se jam në Kuwait. Kuwait, në Dubai, gjana të mrekullueshme. Por të mrekullueshëm, modern, që janë unikat. Unikat, nuk mund t'i gjeni tjetër kund. Mirë se vini tek Arbeta Kryeziu te rruga Bajram Kelmendi përballë BIK-ut, Bashkësia Islame e Kosovës. Ju mirëpresim.